Për zhvillimet e fundit politike, kam në lidhje të drejtë për drejtë për një intervistë gazetarin drejtuesin alfapres.al Poli Hoxha. Poli, përshëndetje. Mirëseve na dy CNN. Faleminderit. Ndryshime të papritura një ditë më parë në Kongresin e Partisë Socialiste, do t'i cilësoj për një rienergjizim që kërkon Edi Rama për skuadrën e tij në kuadër të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare apo produkti pa kënaqësisë së punës që këta ministra sipas Ramës kanë kryer. Ta nisim nga kjo e fundit, ta s'kan lidhje fare me punën, se po t'kishin lidhje me punën, do ishte të ndojnë fjallë qofte mirë, qofte e kishe për punën, atë dhe njoj fare të flisë për të qështje, ma dhe siç nuk dhe njoj fare të prezaton të ata që zënsonin ata që i tërë. Dhe thëmë prapë, plezoj emrat, e panë dhe mënyrën se si i prezentoj t'i bërë pyetjen e papritur apo e pritur përgjithsisht. Për ne, komunitetin e gazetarëve, do në thënë, kishte një pritshmëri, pavarësisht, shumë po pa pritshmëri ose surpriza, në fakt ishte pikërisht për këta që gjuan emrën. Dhe ta imaginor, do më thënë që u duk kur mbaroi, në fillim kishte ankth, në mes, çfarë do thotë lideri, pastaj pati nga fundi entuziazëm kur filloi të thoshte ato dhe 100 vjet jemi në pushtet, kemi kaq shumë nga mbrapa, kaq nga mbrapa, më fillon të numëron të mirat, qindra mirat dhe milionat. Dhe pastaj në fund fare vua shumë të tingëlloi që ta u se harrova ta. U se harrova edhe gjithë salla u pre dhe filloi të lexoi emrin. Ashtu si që e tha dhe zotë Pele, direkt pas asaj për kluve dhe për televizionet, ta nuk e dhja, ta farë, e ke përshysh, për përshysh e të bëdhin. E beson këtë Poli, për ne gazetarët e pak me herët, kishte, pra nuk ishte diçka e papritur, kishte informacione që do kishte ndryshime. Po për ata ministrat që dëgjuan emrin të cilët u ndryshua, nuk do t'jenë më në autoposte, ishte diçka e papritur? Pra ta vetë, do më thënë, që, është ti tërgje e papritura se mund të ndryshosh, me dira mund të ndodhë qdo gjë, brenda 24 orëve fluturon dhe gradoesh, si që jemi mësuar këto 11 vjetë, por unë e kam në tjetër këndë të papritur, e kam tek konsultimi, ose tek një venje në DNI, ti e ke bashkëpunëtor, e ke figur në parti, e ke ministrë të rëndësishëm, tiret në zyrë, i thuet për hirtë partisë, ku bihu në qëfarë tjetër, do në vizër, do shkosh në një detyr tjetër, e tjere tjetër. U flasë për këtë mënyrë që është demokratike, që është, si të mund, do njerë është edhe mes sklavopronari dhe sklavit, thot sklavopronari, thot unë do iki 3 ditë nga fermën. Ka parë, më për para, Poli, ka patur ndryshime dhe jemi mësuar që ministrat e Ramës si ka mësuar njoftime dhe largimeve nga televizori. Pa tjetër, shumë tjetër tjetër. Tani, kjo, nena në shkëtyrë normalitet, por nuk është normale, Bruna. Këtë duhet themi, nuk është normale. Se këtu, tani, unë duhet të dalë të ka e që kështë dodur 24 orë më përpara në parlament. Apo jo, të bashkimi votave për kryetarokracinë. Dhe këto, ja ku u vërtetua, do më thëmë shumë shpejt se qdo të thot që t'i apësh fuqit të tila, kryetarit partijës që t'ka në dorë deputet lëkun e tjere tjere. Dhe, qëfar është rezultati? Rezultati është që kemi një parlament me deputet pa dignitet, të cilë dalin dhe thonë dhe në për studio dhe publikishe, si jam dhe akord me këtë, po s'kam që të bëjt do të votoj, dhe ja ku është dhe digniteti këtyre, se kjo ta marrë vesh unë nga televizioni për punën time, do më thënë, se ka njeri u ka një farë digniteti, ose ta marrë vesh në sekondën e fundit e tjere tjere, dhe kjo është ullje e dignitetit gjithë atyre në të salë, gjithë këta dhe gjithë ata më përpara dhe gjithë ata që do vinë. Sepse, gjithë shka këtu është bërë një rendë vikios, kretarit të vendosë, kretarit të eqë, ta e pranojnë të ullje dignitetit, pranojnë të lenje të pavarësis, të priti në venin në lista, sepse mendojnë që do jemë edhe 4 vjetë dhe tjera, e ka në të politikën në qëllim në vete, në biznes, madje, dhe kjo pasaj i qonë që të nështrojë, dhe të umbasin edhe atë
një fare vojte që duhet kishte, s'ka qenë kur kjo Partia Socialiste, s'ka më de facto Parti Socialiste, e mbajtë me ato të këtë dërën e fanshme në kone Fato Stano, si përleshe që me njëri tjetëri, në tjere tjerë në fund, po, dhe do se një. Ndalemi pak në një emër konkret, Taulant Balla. Në Mosgaboj, i ka bërë apo jo një vit në kryet e Ministrisë së Brëndshme, gjithsesi nuk është më, është larguar nga Edi Rama në një tjetër ministri, më pak, goxha më pak të rëndësishme se ajo e Ministrisë së Brëndshme, një ministri pa portofol, si kurse është ministria, ministre shtetit, ministria shtetit për marrëdhënet me parlamentit në Mosgaboj, në vënd të Spiro Palit. Taulant Balla, një për njerëzve më të afërt e Edi Ramës, përse është larguar? Është lëvizja më e fortë, do të thënë në kuptimin edhe politik, po edhe për të kuptuar se çfarë do të thotë brenda dhe çfarë hallesh, çfarë probleme ka grupi aty brenda dhe Edi Rama. Jo, Taulant Balla është ndërimtari më i madh i jo i rilindjes, po dhe socialist, sepse është socialist edhe më herët se Edi Rama në atë parti, i cili do të thënë ka qenë një njëri elektoral, një njëri luftëtar, një njëri që bëri një gabim faktikësisht, fatal, e për këtë dhe ka dhe dëshmitar, do më thënë, për ambicin që në zgjedhjet e fundit mori më shumë vota se Edi Rama, do më thënë, bëri thirrje, do më thënë, do të ditë i pari, dhe kjo nuk harrohet kollaj në këto lloj partishe, dhe si do mos me një tip si Edi Rama, që së harrohet kollaj do të një fjallë goje, jo në ka si do të dalësh ti njëri ju me i votuar, me 20 ca mi vota, do të dhe këj... Gjatë e bëri minister. Je bëri shumë vonë minister, pritë se jemi në 2021, kjo që po flasë të dhe 2021, zgjedhjet parlamentare, po. Dhe kur thash me ndërimtarit dhe gjithmonë e ka synuar të vend, Taulant Balla, nuk e kam shpërë kur, kur nuk ja kanë dhenë atere, ka synuar kryetarin e kuvendit, që tani ishte rasti, në që se s'ka diçka që shqirë në brapa t'i largini, ishte rasti i vendit bosh dhe të reqis të papritët të kolës, pak traumatike, si që pa, dhe buri në një vend, pra duke ja ullur do në thënë në një vend, shërë të mund do në thënë aji i mërdënive është, një vend, dhe atë shërbimin e fundit që e bëri sot Elisa shkoj të presidenti për të nëzitur, se që qa ke që shkoj firmos, dhe kur sështë Edi Rama në parlament, kur sështë Edi Rama në parlament që zakonisht nuk është, kur ka qështë të nëzeta, nuk është aji dhe që lidhen direkt me të, ministri i shtetit bëndë dhe fletë në emër si që bëndë Elisa Spiro Palli. Do më thënë, është një pa portofol, pa... Si shpjegohen këto ullje ngritje pikërisht me këtë emër, Taulant Balla, e the pak me herët poli, luftëtar, një prej emrave që ka mbrojtur më fort Partinë Socialiste, në parlament, në për biseda, në studio televizive. Është njëri që edhe kur u bë ministër i brendshëm, është njëri që vazhdon punën në teren, të dalë, të takoj njerës, të bëj problem, video e tjere tjere, dhe ka një klan, do të thosha, ose një gashu, është i fuqishëm brënda partijë, si njëri politikë ka ulandi, nuk e mondo, dhe si minister i braqëm, që se e krasoj, me qësën që fjeti gjumë, dhe nuk u morë vesh, vetëm i lagjerat në rënjet lirë, a i sandajti, apo dhe me leshin që i ka tranosin të keqe, tjere tjere, të pakën ta uland pala, në gjithën kuzën që ka e drekijet si personaj për lirjet njësit, akuzat e rada që ka nga opozita, tjere tjere, si performansë, brënda këti viti, do më thënë duke që lëvizi. Apo jo, jem gjithë dhe akord, ishte ministrë, aktiv, promovonte, bënde, merte masa, kur një policë bënde një shkelje, direkt njoftote që u pushua nga puna, etjere tjere. Do më thënë, ishte një ministrë aktiv. Ishte, do më thënë, dhe nuk mund të thua shdojtë, do më thënë që u oqë, se nuk ishte duke punuar. Që që... Pas ja kryuam gjitha këto gjerat pozitive, do të këto gjerat sepse nuk të e gjithë. Lepur i fletë tjetër kundë atër. Dhe të marim fletën tjetër. Nga nga politike, mendoj se Edi Rama është bërë me paranoja, së do nësë të këtë fundit, sepse ka dhe diçka reale për grupime brenda Partisë Socialiste, që luftojnë për njëri fitrin, por dhe që nga nga tjetër bushin të Iranën, por se për pjetë edhe medjat,
duke folur për një pasardhës ose cili grup do të trashëgoj fronin e liderit. Tash më dijen ato dy grupimet mes Ballukut edhe Erion dhe Liz, dhe dije një grupim tjetër dijet afërsia e ta ulan Ballës diçka me Erion dhe Liz më shumë, do të thënë, më shumë se me këta të tjerët. Dhe kjo është ana politike, por Edi Rama ju ambylli gojë në atë çështjen e pasardhësit e zgjidhi me një fjali, ju a dërgoj haberin të dy palve, ju tha kjo Elena 20 vjeçare do më zëmë së kur arojni dhe këtë lojete. Ana tjetër, po le të themi që Edi Rama në një farë mënyrë me këto lëvizje përpiqet gjithnjë më tepër që ti shuaj këto klane brenda Partisë Socialiste. Jo, ai nuk ka shanse të shuaj, ai e vetmja gjë domethënë që mund të bëj është t'ju tregoj domethënë t'ju tregoj që unë ju shtyp po të duaj. Ju jep mësime her pas here, ju jep mesazhe. Nuk pajtim nuk kam atje, brenda sepse është kthyer në çështje o njëri o tjetri, është kthyer në çështje me spakun me tjerë tjerë. Intriga të pafundme. Tani ka dhe një anë tjetër të erët për zotin Balla. Po. Zoti Balla ka qenë deputet i Elbasanit dhe shumë i lidhur me atë qark. U mërzit shumë kur e hoqin nga drejtues politike çoi në fjerë zoti Edi Rama. Dhe duhet kuptojmë do të thënë që një nga pjesët më të rëndësishme që ende nuk ka dalë nga ajo ne quajmë kemi vënë atë emrin ne ja kemi vënë përgjithsisht metamorfoza, por që bëhet fjalë për rekrutatin dhe skajin. Është pjesa e Elbasanit me shumë potencë si pjesë po jetohet në SPAK dhe ka dyshime që të mos vetë Taulanti nuk besoj, ose nuk dua asë të besoj, asë ta mohoj, por do më të nuk nisem nga to që thotë Zoti Berisha që do natë në balkon që është kapur të me folur e tjere tjere, por do më të në djenin ti me emri ti lakohet. Tani se në qëfar pozita është situata është e tjere tjere, dhe ne dim që Edi Rama gjithmonë, unë të kam thënë gjithmonë që Edi Rama, po dhe Sali Berisha, kanë, vërtet nuk kanë do të dikim bispatu që janë i bindur për të ndryshuar situatë e gjera, për informacion kanë të dorës së parë. Pra Edi Rama po i para pri, le të themi, duke e larguar. Po të vëshre, do më thënë, po të vëshre, ku ka bërë përgjësisht, a i 2 muaj, 3 muaj para, këshu bëri me Ametaj, këshu bëri e tjere me Beqajn, me Kokën, po me Kokën, me gjithë, po të shikosh edhe me zënsministra, kur a i ka larguar ose për hirtë të shumë. Diçka do ndodhi me ta. Ne kemi dëgjuar një krizë më gjithmonë. Dhe jemi brenda gjithmonë hipotezave dhe analizës, po di do më thënë që Taulant Balla mori një goditje shumë, dhe qëfar përfajson, a i mori një goditje shumë të madhe, gati i një ruse, sepse shumë mirë, mund më mirë të mëse kishte emëruar asë një kundi fare, se sa mënyra si si. Ashtu është, të të ngresh në një ministri të tilë dhe më pas të të zbresi brënda një viti në një tjetër ministri, jo kaq të rëndësishme. Piro Vëngu, pse pati kaq polemika emërimi ose propozimi ti në postin e ministrisë së mbrojtjes? Që ose ndodhe një diçka e çuditshme, u lëshuan edhe gazetarët, hati edhe gazetarët e njohur edhe në përstudio të njohur, atje që i diqja, arritën u bënë dhe gafa që nga truan për shumë ministrin e financave me Petrit Malaj, që është ambasador. Po, pati një reagim pastaj nga ambasadori. Po, sepse, do më thënë, unë cituat, do më thënë, që të regon kjo, ose u futën njërzit në Google për të kërkuar tre emra. Të se Po ishin pikërish, pra, sepse si ishin teknikë, si ishin asë realizim, do më thënë në kuptimin, se këta nuk dalin asë shumë nga institucionet që drejtoni janë të rëndësishme, po s'dalin se dikur dilte, drejtori portit të dosh të një. Nuk janë aqë mediatik, pra ndaj dhe. Po janë, pra, sepse i partia, do më thënë, ajo, centralizimi nuk i lënë, dhe dalin shkur të thot ajo, po të thamë, do më thënë, dhe po ta shikosh, çdo gjë është bërë centralizuar. Dhe në këtë kuptim, s'kishin faja as gazetarët, as ashtu, kështu që ka shumë pak, por vë pyetë për Piro Vëngun. Piro Vëngu ka qenë, ka një karrierë
Do të thënë, u bë i njohur për e parë për në gazetarë, u bë kur ishte shef kabineti i Zotit Bushati. Kur ishte kabinet, shef kabineti i Zotit Bushati, ne patëm një periudhë ftoje me, nëse ju kujtohen negociatat e gjata që ka bërë vetë Zotit Mir Bushati për detin, të cilat të ndërprejnë gati në mënyrë të dhunshme, atëre u arrit një marveshje, vizita në Korçë, këto takime në dy krahët e tjerë tjerë, u duk si kur dërëri një marveshje dhe pati një krisje shumë fort. I, nuk ishte si kjo me Belerin, po ishte një ftoje një krisje. Pikër ishtë në atë moment mediat greke në dzorën një lajmë që të dobi dhe këtu, që shefi kabinetit të Zotit Bushati është një nështetas greke cili ka refuzuar, i është kërkuar që të në dinin time i në fakte ka refuzuar mbrërin e ushtris për atë nështetësi greke, sepse ka një nështetësi të dyfish më duken nga lana, nuk e di shumë mirë, por do pësën e ka nështetësi greke, por në dinin time e ka paguar, sepse Greqia e ka dhe këtë opcionin që kur nuk do të bëj ushtri përveç rrasër e tjerë zakoshme, mund ta paguaj mosbërin e ushtris. Tu bëj njohur atere, sepse dhe një kosisht u hapën fjallë, do të thënë, ka qeshtit me që doli me nështetësi greke, a ka qeshtit që ka sigurie apo s'ka, sepse punon të shef kabineti i ministrit jashtë, dhe këtu u bëj njohur, pa qenë ndhej këse ka qenë, do të thënë, pakën një vitet sa ose 2 vjetë, ka qenë drejtori portit të Durësit, titërish në periudën që portit Durësit është duke u transferuar, pa nga pak, ose duke u shbërë për punë të efektit të projektit të Arabëve, do më thënë dhe të Alambarit, dhe këto ditë, do më thënë për atë... Përse përgjithë të krish një emër të tjilë, pra një emër që ka, letemi, në shtetësi greke, përse Edi Rama e propozon për postin e Ministrit të Mbrojtjes? Si duhet kuptuar kjo, si duhet ledzuar kjo, Poli? E pikërish në këto moment tani? Shiko, unë nuk jam nga ta... Do pësën që them që është gambin që të zjedhë. Ne kemi minoritet grekë, ku edhe në Verogja kujtesej që në qeveri, madhje dhe në ushtri, ishte general, të kishte ministra, do pësën që i përkisni minoritetit grekë. Në shtetësi s'kishin do të atere, se vetëm në shtetësi shqiptare më t'ishe. Dhe unë mua nuk më shqetson këj fakt, por... Qështja është, do më thënë, ajo që më shqetson mua, është që Zoti i Vengu nuk kasë, aji zakonisht e këtë Ministrija e Mbrojtjes përgjësisht, o do vësh një general, që se do të vësh teknik, se teknik. Teknik Vengu, tek Ministrija e Mbrojtjes, së kujnë teknik lëgu. Do më thënë, teknik ishte kolonel Demiraj, në qeveri teknike që u bëtë basha, Rahën që ose të kujtojtë. Tere dhe u vu nga basha, u vu dritan dhe miraj. Pra nuk ka së lidhe me sektorin e mbrojtjes. I prish, pra, do më thënë, tekniku do quaj a i ish general, një general e tjere tjere, do më thënë që merë vesh nga Ushtria. Ky është tekniku. Dhe ato, këto loj digastere shduar, o politik, o teknik, si punaj ministrisë si ashme, o një diplomat të shquar, karriere që ka qenë, që ka shërbyrë, ky është tekniku, po së është antari Parti Socialist sepse përfajson politikat e partisë të pushtet. Kështu që këto janë dubaleshe këto teknik në taloj sektorë. Kështu që në këtë kuptim, kjo mua më shumë më duket një spostimi Zotit Peleshi, dhe është kitë gje emëri pasaj. Këtë qonë, sa me i rriti eshë, sa më përherë të parta keshën që ka i të lartë, aq me i përdo shumë je, aq me i manovru shumë je, dhe ne dim shumë je që në Ministria e Mbrojtjes ende ka shumë shumë qështje, shumë të debatuara për ato që quenë pronat e ushtrisë që janë ende dhe në të pa. Nuk e di dhe njëta situatë që tojë dhe të Ministria e Financave. Dhe të Ministria e Financave, personi që shkoj mund të quenë teknik që ato fushat dhe i shkolluar e tjere tjere, por prapë Ministria e Financave është shumë e madhe, në djenin time asë një vit, sepse duket bala e bërë, e bënë vitin të anin kërri. Mete ndoshtë të diçka më pak? Mete janë duket se është vendosur në vjetorë, ose diçka më pak, asë vitin duke bërë, e që shumë mirë si ministrë, nuk unë dje, por në djenin time ka padur përplasje shumë të më dha me kërë ministrin, nuk ka pranuar
nuk ka pranuar të firmos. Po, për çështje, shikoj, Ministria e Financave ka një rol të madh tani edhe për PPP, edhe për koncesionet, edhe për çështjen e euros, edhe të borxhit të jashtëm dhe të brendshëm, për këto rritje të papritura që bën Edi Rama me rrogat, me pensionet, me ndihma për studentët, janë gjitha që kalkulojnë atje janë dhe janë bara që bëhen atje, do të thotë dhe një teknicien nuk e tejkalon dot profesionin e vet, pavarësisht se si teket liderit. Dhe diçka patur këto lloj përplasjes dhe më vërtetua, do të thënë që në mbledhjen e sotme ishte i vetmi që nuk vajti fare, do të thënë. Në mbledhjen që bëri Rama edhe me ish, edhe me të ri, nuk shkoi fare. E qartë. To janë analizat e këtyre dy ministrave, do të thënë, pastaj kemi dhe Ervin Hoxha. Ervin Hoxha, një ndër ministrit më të rëndësishme. Po, Ervin Hoxha është tipik teknik. Do më thënë, qëse deri tek këto, do më thënë, brenda profesionit të se teknik është edhe Zoti Pira, e kupton? Si burokrat, si profesionist e tjere tjere. Por teknik të ushtria, do të thoshim, ose teknik të Ministria e Financave. Ervin Hoxha është teknik atje, i ka gjitha shkollimet dhe trajnimet e dura, e ka karirën e brendshme. Unë duhet të dëveqoj se këtu tani është shumë kollaj, do më thënë, për të gjetur si thonë ato mangësi, por zoti Ervin Hoxha ka qenë, do të thënë, ka ngelur si ku drejtori qarkullimit, në ke përsyrë, kur e losë këta të opozitët, por jo, se ka qenë dhe drejtori jetimit të timor që ka bërë një punë shumë të mirë, dhe nga të radhët që ka të regorë dignitet, sepse u kapër në flagrans disa inspektor që ose ju kujtohet para 5 vjetës, fix 5 vjetë, disa inspektor, dhe këtë dhe doreqin e pare vëkushme, nuk ja pranë të erata, du lërgua, ka qenë me hetimin tatimor. Pastaj, ka drejtuar zyrën e Interpolit, zyrën e Europolit, për Shqiprin, do më thënë që i njefë gjitha këto, ka qenë drejtusi i kësaj që në fakt varet më shumë nga Ministrija e Drejtësisë i të penduarve, do të në atyre të marve, do të në mbrojtje, i personave të marve në mbrojtje, do të përre të atë penduarët, bashkëpunëtorët, e tjere tjere, është një sektor dhe shumë i rëndësishëm dhe delikat. Pra mund të apërmbledhim me një karrierë të suksesshme, mbajt një karrierë të suksesshme? Por, të mos haroj, këtë portret që bëra unë do ishte perfekt për të aprovuar, gjithmonë se këta duhet vërë në provë, sepse këtu e ndodhi çuditëra rrugës, për drejtori përgjithshëm i policisë. Në qoftë se, dhe qoftë se është e vërtet si pas ligjit që në Shqipëri ministri është politik. Tu ministri i brendshëm duhet jetë politik, ligji e ka të shkruar që është politik dhe punët teknike i bën drejtori i përgjithshëm. E kuptoj, pra do t'i shkonde më shumë post i drejtori i përgjithshëm policisë së shtetit. Kështë është politik, shu që do kemi dy drejtus teknik, edhe ministrin, edhe zotin Rumbullaku në të punë të rejtë. Poli dhe një opinion përsa i përket kodit zgjedhor, që është miratuar edhe në parlament, është gjetur më fund akordësia mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike në një formul mikse. Përse pranoj Partia Demokratike? Përse pranoj Partia Demokratike? Do më thënë, që ka një fund që dhe tragedit, dhe komedit, dhe tragedit, komedit, dhe farsat, do hape perdja, dhe këtë ishe një rast i hapjes asaj lojës të përherës me Sali Berishës dhe Edi Ramës, ose Edi Ramës dhe Sali Berishës më karëtësi, për të mbajtur të dyja të statu kuon e tyre me halët që ka Sali Berisha më shumë të sa me drejtsin me Shtetet dhe Bashkuarat Amerikës dhe Britaninë e Madhe, i mjafton të qenë drejtusi opozitës, absolut i opozitës, dhe Edi Ramës i duhet Sali Berisha, si që prape përdori paja za ne me në gojë, si Gogol, për të thënë, ja, po në erdi Sali Berisha, është i vetëmi emër që 90% e socializët të garantojon që e prek të rrenin me dorë, nuk e duan në Edi Ramën, nuk e duan në këtë lojnë qeverisi, dhe din që nuk është për socialiste, por ka një njeri që qudi të rrisime ma gjithë, kur vim puna e zjedheve i bën grush bashkuar, si komunisën të kur, rrët e verit, që i bën frika nga një rrisime mundës Sali Berishës. Dhe këtë
sensibilitet, e shfrytëzon shumë bukur Sali Berisha, ai Edi Rama, dhe madje e ndihmon, siç e pam që ta ndihmoi. Dhe kjo puna e kësaj reformës, sa që ishte ndim për Sali Berishën, ishte blindim për Edi Rama, se jo vetëm që ai në fakt e ka spastruar partinë, do të thënë, e ka spastruar që kur ia dha Sali Berisha në 2008, do të thënë që ishin anoist aty e njerëz të pavarur me dinjitet, përgjithsisht i ka hequr. Do të thënë që kur ka bërë, që kur ishte në opozit, ishte blushi një fundi, që bëri një luftë aty brenda me ikje sipër, dhe që atëherë nuk dëgjojmë asnjë lloj zëri kundra kryetarit. E qartë, po si duhet kuptuar kjo, do me thënë, lufta disa mujore e demokratve, nuk pranojmë asë një kohë zgjedhor pa hapjen, pa koalicionet, apo pa listat e hapura, dhe kuta se gjendit dhe akurësia. Dhe dhe shna ka darë, për një komision e timor, i cili në fund fare u gëllë me lumëturi, sepse i dhanë nga një rokë shtes vetës të ty palit, votuar bashkë, i futën nga një tremi e fërë. Në bëllë ashtu si që ishte parashikuar, dy raporte që votojt, raporte Partisë Socialiste. Po pra, nuk dëzorën do një gjemë shumë, se s'pa ku për jeton ato, do më thënë, e tjere, ose se shdinim në gazetare, i futën, suksesi me i matë, ishën këto 3.000 eurot për pushime që i dhanë vetës. Dhe të mos desës shpëna ka danë, nuk po thejmë për këtë listën e përbashkët. Ok, dhe të lisën e mbyllur. Lisa e mbyllur të gëzoj Sali Berisha, të arshu dhe gjithë, tani le të bëjna të luftën brënda lojët, kush lëpjet më shumë, kush servilosët më shumë dhe të zënë dëndet e tyre. Po mirë, po koalicionet, a i vure kush, kur u ullet, a i mbarë në të rojët. Po. Dhe koalicionet, qarë kanë koalicionet? Koalicionet, me zika e qërë e kërama, 2012 më duke, jo, kërë e rrimë më bo, me zi, se 2013 në shera e fundit që futet me koalicionet. Po, i hoqi me kërpëratëm, që se kujtojët. Sepse Amerikanët i futën, ati e këj bërja të tjetër pushin në kuvend. Po të shënë si ka, ti këto e vure kushtë pa negociushën, dhe i qëndronë ati kushtit, dhe e bën zjarë parlamentin. Apo ja, e bën zjarë, një më të akorë për kushtë, poli, po të rikëthemi deklaratave të Ojër Bylluk Bashit, ka qenë kush deri para pak kohësh, para se të arrije kjo dakordësi. Shto dhe fjallën, i pa negociushën, i pa, pse? Sepse ato koalicionet mund t'i apin opozitës shumë frymë, se kryon ato trejnë parë të tjerë, dhe me pa ato koalicionet, do më thë dhe Edi Rama, ato një dhe zona, se ne sigur jemi Kina, 12 zona zgjedhore, kuptonti, një dhenë neve që jemi aqë i mathe dhe jemi ndarë në 12 zona, do më thë zgjedhore. 28.000 metra katëror, dhe zonat të japin koalicionet, dhe zonat të japin Edi Ramës 12 mandate në tavolinë, përveshte që i ka do të tjera. Ta shi një opozit që shkonë, vetë si qapit e kasapin në tokë, mos kujto se është naive, mos kujto se smerë veshë në të kumë Bylluk Bashi, apo dhe vetë Berisha që ka bërë 300 pakte zgjedhore, para zgjedhore, marveshje me nanon, me 300 me shëjtanin, me gjinushin e me këtë tjetë dashur, po s'kujto se nuk i dim. Jo, i dim. I dim, por Edi Rama, po tjetë diçka, do dhe e diçka, po e. Këtë do dhe Edi Rama, këtë i kanë dhenë. Po. Qëfar ka marë Sali Berisha? Ta themon qëfar ka marë Sali Berisha. Sali Berisha, para se të mërë të vullë. Mori legitimitetin nga Rama në parlament, në grupin parlamentar, kujtoj të duke, se nuk dhe gjitha të vullë. Pastaj, mori dhe vullën, e mori dhe vullën në apel, përveç vullë, do thënë, u bët palë, do thënë, opozita të një identifikohet me Sali Berishën. Dhe kemi vetëm dy palë aktualisht. Në shkitën që se qëfar do të rrugës, por ne kemi dy palë aktualisht. Dhe kjo nuk ishte pak brenda 3 vjetëve bruna, me një Sali Berishë që vajti të erovë meri, pasi ledzoj 5 dit, 3 dit, 4 dit më vonë, pasi ledzoj Lulzim Basha për jashtimin, me 3 veta nga mbama, kujtojë, e ka filluar me 3 veta dhe tani pas 3 vjetës është, se s'ka ardhur shtatori, më shpesh se pas 3 vjetës, është lideri opozitës. Kush ja dha që në fillim, gjithë këtë statu quo? Kush kuan ato përbetimet, kur me non gradën, kur me non gradën, as bashkëpunojmë, as negociojmë? E qarë, gjithë kjo lufë po më tua u bë vetëm për të konfirmuar se kush është lideri opozitës? Kjo i duhet Sali Berishës dhe nuk është pak, po them, dhe sepse me këte Sali Berisha i tregon dhe ndërkombëtarve që mua
Jo se ju bën kashillëk, po me mua duhet të negocioni sepse unë jam faktor këtu. Edi Ramës të thashi duhet se ka shumë kollaj për ta mundur, dhe por edhe për ndërkombëtarët e ka dhe Edi Rama. Se ju thotë, gjo, se ti iki, ku ti iki, unë shikoni kë, unë kam nën gradën tuaj, duhet të asgjësë njërë këtë. Edhe një opinion të fundit, përse u rëzua amendamenti Lulzim Bashës? Ka marrë 3 apo 4 vota në Mosgaboj, pro? Po se o rëzua, se shko deri ku arrim, ta do më thëmë, a shumë e ka kacifikoj dë polarizimin, do të më Berisha, atë tango në valën, si të duar, njërë me shpata, duke cikur e bëjmë me shpata, po në fakt është tango, se është valën me shpata, sa që një amendament që në fakt ishte firmosur edhe nga Mediu, biles Mediu e kishte duar, e tire tjerë qërë thoshtë, mirë moj, bëc një bëc, jeni më të më dhenjë, jeni ju që i keni votat. Po të pakën, këto partit e tjera, lërë një mundësin, se këtë ishte fundi, thejbë ati amendamenti. Dhe duke interpretuar dhe gjukatët kushtetuse, se ishte më mirë si pas gjukatës. Dhe ju thoshte, në linjën e të tjerve, për shumë fatmi me dion të republikanë, e dashi, Lulzim Bashë, në linjën e të tjerve të bëjme lista hapur. E kupton, njëve dhe njëve një lista, e kupton. Neve do të lërë në liqë që listat janë një opcion që janë të bëgura shumë si që në bërë, por një kushdo parti që ka dëshirë të futet me lisa 100% apro, lejohet, qatë keqe ka tu, asë këte nuk e lejohet, du të ashtë që se lejohet, se këshin frikë, por normal, jo se këshin frikë nga kontrasi, se këse këta të tjere të veqëti që aja gjitha të tjere, do të regonin që ja, se këse do ishte, do më thëmë, pa listë të mbyllur dhe Basha, dhe Fatmir Mediu, dhe Endri Shabani, dhe gjithë, dhe këtë grupim, pa vërë që se në gjanë i vogët, në qoftë se do të lejoni të, do bëndi një kontrast shumë të... Po pra, po që është jashtë poli pse u ka të andisë në vetëm 3-4 vota pro këti amendamenti, ku Lulzim Basha pas këthimit të ti fliste për garanci për hapje 100%, ose kërkon të hapje në lisave 100%. Po ti, Basha si ikë në gjithë deputetët. Për qarë garancije, garancija shkojë, vetëmja garanci tirje, do në thënë dy garanci ka i parlament. A i parlament ka dy garanci. Një garanci ka rënë me kohë digniteti dhe e mira për vetën tënde, si a shumë. Ajo, ti arroja ti, ata të gjithë janë këthyrë në mercenarës parlamentin më pa dignitet, më i tushë. Oke. Në thënë, dhe e dyta, do të ishte një ndëryrë e forë dërkomtare, që në fakt ata për to gjera, lisa ta, por a lisa të dyllar nuk ndëryrë. U shpresoj të ndëryrën në shtator të pakët për të sepse e kupton të qëfar më bëti. Të ndëryrën në komtarët, po qëfar mund bëjnë? Po su morën parasysh asë të ose bejo dirit me qa ishin këto shqitje, blerja, ndëryrëja e shtetit, që ndodhi me lekte e tërmetit. Asë të su kaluan fare. Aja, pe i gjithi nga këto. Unë e pasë të ndërë komtarët këtu janë poli, pëse nuk ndërhyrën tani? Pëse në shtator, apo janë me pushime tani? Jo, sepse... Jo e diasporës, në fakt, ishte në limitet kohore, për qështje të përgatitjes e komisionit të zgjede, ato të tjera të kanë kohë. Që që, do të në ti thua që së votua Lulzim Bashën, Lulzim Bashën po ka hante gjallë në kënaqen atje, për vetë për aqë sa thotë, jo të votoj. Që që, ajo është histori se ata janë bashkë atje, e votoj, do të në të pakën për të gjere janë bashkë. E qartë. Poli Hoxha, falenderoj shumë për gjithë analizën në studion e 2 CNN. Falenderit. Falenderit.